Prokuroria e Tiranës i ka dërguar letër porosim Ministrisë Italiane të Drejtsis, ku i kërkon më të për informime të dhëna konkrete mbi programin trajnues dhe qëlimin e këti trejnimi policor dy palësh, bi pa isjen për gjuese e imsi kesher. Mësoj gjithashtu se Prokuroria e Tiranës ka kërkuar edhe emrat e oficerve italian në ngarkim me këtë dëtyr. Si pas burimeve thuhet se tet janë pyetjet drejtuar autoriteteve të drejtsis italiane në lidhje me aparaturën e përgjimit. Mësodhet se prokuroria një zaqilimi ka kërkuar të di vendodhjen e kësaj pajisje dhe se e kundodhet. Bi bazën e cilës marveshje është siel në Shqipëri për trajnime dhe qfar rrugë e ka ndjekur, cilët janë programet e trajnimit dhe nga kush që janë miratuar, gjatë trajnimit në Shqipëri, qfar programe që janë përdorur dhe cilat numra janë identifikuar, kush janë personat që e kanë përdorur këtë pajisje në Shqipëri dhe cilët janë personat e trajnuar, gjatë trajnimit nga kush administrohe kjo paisje. Gjithashtu, prokuroria ka pëtur edhe pëtjet të tjera atë njashme për të edhur dritë në lidhje me këtë pajisje. Nërko, pas pezullimit nga detyra një dit më parë, kreu i policisë së shtetit Haki Chako në përmjet avokatit të ti, Max Hagia, ka apeluar pezullimin e ti pra në gjukatës a apelit tiran. Apelimin e vendimit të gjukatës në lidhje me masën e sigurisë a reshtëpie e kam bërë edhe Artion Duka, me funksion drejtori forcave operacionale dhe Entjol Gjililaj me detyr specialist pran forcave operacionale. Sa ka ishë në lidhje me pajisjen e përgjimit si pas burimeve, mësohet se drejtori i policis Haki Qako është pyetur me funksionin e saj. Bëjt e ditur se Qako ka pranuar që aparatura e përgjimit nuk është përdorur vetëm për trenime. Mësohet se kjo pajisje është përdorur nga forcat operacionale të policis për gjurmimin dhe identifikimin e numrave të telefonit të personave me rezikë shmërit të lartë. Gjithashtu, gjatë dëshmi së ti, Çako ka përnuar se falë kësaj paisje është bërë edhe arestimi i Vladimir Gjutës, pasi kjo aparatur bërë i gjurmimin e numrit të ti të telefonit, përsa i përket regjistrimit në Dogan, Haki Çako mosohet të këtë thënë se nuk ka djeni për regjistrimin në Dogan të kësaj paisje. Paisja imë si keqër sekuestrua një ditë më parë dhe do të kryet ekspertiza në laboratorët e kriminalistikës së policisë së shtetit. Kjo paisje ka ju në teritorin e vëndit tonë, pa ju në nështrua regjimit doganor të përkoshëm në basë të legislacionit doganor dhe pa marr autorizimin për katës nga prokurori i përgjithshëm